Di sa e kam shiju mbrajmin mbrëm? Edhe na kina shiju që s'ki folti hiq. E di sa kam analizu? Ti s'ki Qa fol diference hiq. Është kur s'fle. A pishe sa mirë se ti si let Jo, tjetë jo me për fol? mirë, po krijon një lloj hapësire, ndalon një herë, shef një herë. Si ka ndryshu gjërat, e shef tamam, tamam, tamam nga afër. Se duke e dhënë vetë vetes, vetë mendime, mendime, Ti si ngon gjëra, as gjëra. tjertë. Si? Ti kur të fol vetë, nuk i ngon as tjertë. Çka janë të thonë. Moj, vetëm kur agravohet situata ose kur bëjnë ndonjë kështu ngacmim, se ndryshe unë kur bëj kështu biseda normale i dëgjoj gjithmonë njerëzit. Për Besoj se ke prime, vërejt. po thëmë, për prime. A, për prime. Për prime. Si di vëllai. Ra-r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 a. Se di kujt i kam gjë. Ky i riu direkt aktiv, u inkuadru. Në qka? Direkt të njerëz. Apo edhe ndoshta kështu që njihen nga pak, se me Edi tha që njihen. Jo, njihet vish me Edin. Aha. Po ti qa i flisje që parë, mami jot, apo? Hë? Qa i flisje që parë, që njifen? A i të njifte? Mami vetë, thonë se jemje. Ah, po një të fala. I thash për një të fala mamit. Po ka shumë i njofshëm është ky për jashta, sa që e bëjt disa? Vërtet? Unë se kisha njohë. Me Kim Kardashian e me krejt, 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 krejt. Me Kim Kardashian e ka pa atë Mario. Jo, edhe kjo.